Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Diabeti mund të kuptohet 5 vjetë para, ja cila është shenja e pardaluese dhe si ta trajtoni. Në këtë video do të listojmë simptomat më të zakonshme që tregojnë se keni diabet si pas ekspertve të health.com. Po përpara se të dili në përfundime, kontaktoni me mjekun tuaj për të vërtetuar nëse keni ose jo diabet. Një nga shenjat kryesore që trupi juaj mund të shfaqë është se jeni shumë të etur dhe urinoni më shpesh. Etja e tepër dhe urinimi i shpesht janë shenja dhe simptoma të zakonshme të diabetit. Kur keni diabet, glukoza grumbullohet në gjak, prandaj veshkat janë të detyruara të punojnë më tepër për të filtruar dhe thithur glukozën e tepër. Etja e shtuar mund t'ja gjithashtu një tregues i niveleve të larta të glukozës në gjak. Humbje e pashpjegueshme e peshës. Insulina është një hormon që lejon trupin tuaj të përdorë glukozën për energji. Nëse keni diabetet të tipit 2, trupi juaj nuk përdor insulinën në mënyrë efektive, por mund të transportoj glukozë në qeliza. Kur glukoza nuk arrin në qeliza, trupi krijon energji duke djegur dhjamin dhe muskujt në një ritëm më të shpejtë. Dhe kjo shkakton humbje të pashpjegueshme të peshës. Jeni shumë i urritur. Kur nivelet e glukozës në gjak qëndrojnë shumë të larta, hiperglicemia, glukoza nuk do të hyjë në qeliza për shkak të mungesës e insulinës ose rezistencës në insulinës, kështu që trupi nuk mund të shëndrojë ushqimin që hanin e energji dhe kjo mungesë energjie shkakton në rritje të uris. Keni probleme me shikimin. Nëse nuk kapet herët ose menaxhohet si duhet, diabeti mund të dëmtojë enët e gjakut në retinë. Kjo gjendje e quajtur retinopati mund të rezultojë në verbëri. Ndjeni mpirje në duar ose në këmbë. Neuropatia diabetike dëmton nervat në këmbë dhe në kyçet tuaja. Në varësi të nervave të prekur, simptomat e neuropatisë diabetike mund të fillojnë me dhimbje dhe mpirje në duar dhe në këmbë. Kjo mund të çojë në probleme me sistemin tretës, në traktin urinar, në enën të gjakut dhe në zemër. Ndiheni shumë të lodhur. Mund të ketë shumë arsye përse ndiheni të lodhur, por gjithashtu mund të jetë edhe një pasojë e niveleve të larta ose shumë të ulta të glukozës në gjak. Keni probleme me lëkurën. Diabeti mund të prekë çdo pjesë të trupit përfshirë edhe lëkurën. Disa nga këto probleme janë lëkurë shumë e thatë, infeksione bakteriale, infeksione krypullore dhe kruajtje. Për fat të mirë, shumica e këtyre problemeve mund të parandalohet ose të trajtohet lehtë nëse kapet herët. Prekeni nga infeksionet më shumë se zakonisht. Nivelet e larta të sheqerit në gjak mund të dobësojnë sistemin imun të një personi. Nivelet e larta të sheqerit në gjak lejojnë bakterie që të rriten duke e bërë infeksionin që të zhvillohet akoma dhe më shpejt. Ndaj, nëse vëreni këto shenja në trupin tuaj, ato mund t'jenë edhe problematika kryesore e shfaqjes së diabetit. Diabeti është një sëmundje e cila mund të prekë shumë shëndetin tuaj duke e dërmuar atë. Ju mund të vëreni shenjat që mund t'jenë për shembull edhe probleme me lëkurën. Diabeti mund të prekë çdo pjesë të lëkurës suaj dhe mund të ketë gjithashtu edhe ndryshime të strukturës së saj dhe mund të vuani dhe nga infeksione të dukshme. Një nga shenjat më të dukshme që keni diabet është niveli lartë normal i glukozës në gjakun tuaj, por përpara se të arrini në këtë pikë ka shenja paralajmëruese që mund t'ju bëjnë që të shtyheni drejt bërjes së testit për diabetin. Këto janë shenjat paralajmëruese sipas health.com. Ndiheni më të urritur, më të lodhur se zakonisht. Kur hani, trupi juaj konverton ushqimin në glukozë, e cila qeliza i përdor për energji. Por në mënyrë që qelizat tuaja të përdorin glukozë, ato kanë nevojë për insulin. Nëse trupi juaj nuk prodhon mjaftueshëm insulin ose as pak, nëse qelizat tuaja rezistojnë insulinës, glukoza nuk mund të hyjë në to, dhe kjo do të thotë se nuk do të keni energji dhe mund të ndiheni më të lodhur dhe më të urritur se zakonisht. Mund të urinoni më shpesh dhe të keni më shumë etje. Njerëzit me diabet prirë të urinojnë më tepër se mesatarja, zakonisht 4 deri në 7 herë në 24 orë, dhe sigurisht nëse urinoni më shpesh nevojiten më shumë lëngje në mënyrë që të keni edhe shtim të etjes. Mund të keni goje të thatë dhe lëkurë të kruar. Nëse trupi juaj përdor lëngjet për të prodhuar më shumë urinë se zakonisht, ka më shumë lagështi për organet e tjera të tilla si goja dhe lëkura. Ju mund të përjetoni shikim të paqartë.
Cikli vicioz i prodhimit të tepër të urinës dhe etjes ndikon gjithashtu në shikimin tuaj. Kur nivellet e lëngjeve në trupin tuaj ndryshojnë, ato mund të shkaktojnë që lëndat e syrit tuaj të fryhen, duke shkaktuar atë që ndryshohet me formën e humbjes së aftësisë së tyre për të fokusuar. Pra nëse jeni duke përjetuar të gjitha simptomat, atëherë është e rëndësishme të bëni testet për diabetin. Diagnoza e hershme është çelësi për të shmangur dëmtime nervore, probleme me zemrën dhe komplikacione të tjera të shëndetit. Kur dikush vuan nga diabeti organizmi i tij, ose nuk prodhon mjaftueshëm insulin ose nuk mund ta përdorë atë si duhet. Ky problem shkaktohet nga akumulimi i tepërt i glukozës në gjak. Kjo gjë pasohet me një sër simptoma siç janë dobitje fizike dhe sëmundje të zemrës. Sipas të dhënave del.com, një nga mënyrat për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit është ushqyerja e shëndetshme. Ushqimet dhe pijet, të cilat trupi i përthith ngadalë, janë më të mira sepse nuk shkaktojnë luhatje të forta të sheqerit në gjak. Në këtë video, sipas ekspertëve del.com, do të mësoni për ushqimet që rekomandohet për personat që vuajnë nga diabeti. Drithrat e plota ose buka elbit. Ndërsa shumica e bukës që duhet të shmanget, buka prej elbi është ajo prej drithit të plot të bluar në gur, ku ka nivele të ulta glicemike. Ato janë të pasur me fiber të cilat nga dalësojnë në tretjen dhe stabilizojnë nivelin e sheqerit në gjak. Boronica, rrushi dhe mulla. Shumica e frutave ka nivele të ulta glicemike sepse përmbajnë shumë ujë dhe fiber, por niveli i glicemisë mund të ndryshojë në varësi të pjekjes së frutave. Lëngjet e frutave për shembull kanë nivele të larta glicemie sepse shtrydhja largon fibrat që lëngu mbetet vetëm sheqeri. Studimet kanë konfirmuar se njerëzit që konsumojnë më shumë buronicë, rrush dhe moll kanë më pak mundësi të preken nga diabeti tipi 2. Patatet e zakonshme kanë nivele të larta glicemie, ndërsa patatet e ëmbla kanë nivele të ulta dhe për më tepër janë të pasura me ushqyes. Kosi është i vetmi produkt i bulmetit që ulë rrezikun e shfaqjes së luhatjeve të sheqerit, ndaj edhe ekspertët e këshillojnë konsumimin e tij në mënyrë të vazhdueshme në dietat tuaja. Ai është një mundësi shumë e mirë për të shtuar dhe mund të konsumohet me çfarëdo lloj produkti tjetër. Andaj edhe ekspertët sugjerojnë përdorimin e kosit si një zgjidhje alternative shumë të shëndetshme në dobi të organizmit. Është shumë e vlefshme që të përmirësoni dietën tuaj, të rrisni vlerat e shëndetit, të përmirësoni imunitetin dhe të parandaloni një sër komplikacionesh duke zgjedhur produktet e duhura ushqyese. Duke ndjekur një dietë të balancuar ushqyese do ta keni më të lehtë edhe të menaxhoni gjithashtu edhe luhatjet e forta të sheqerit në gjak. Në këto raste, këshillohet edhe tërshëra. Sipas të dhënave të Healthline, tërshëra ka nivele të ulta glicemie dhe ka pak gjasa të shkaktojë edhe luhatje të niveleve të sheqerit në gjak. Tërshëra përmban edhe beta-glukan, substanca që përmirësojnë ndjeshmërinë e insulinës dhe ndihmojnë në mbajtjen nën kontroll të grimcave në yndyrë në gjak. Megjithatë, diabetikët duhet të mos e teprojnë me tërshërën sepse përmban edhe karbohidrate. Arorët gjithashtu shumica prej tyre janë të këshillueshëm për diabetikët. Arorët janë të pasur me fibra që kanë nivele të ulta glicemike prej 9.55. Ato gjithashtu janë të pasur me proteina me bazë bimore, acide yndyrore monotopangopura, antioksidant, vitamina, minerale si magnezi dhe kaliumi. Arorët duhet të konsumohen pa e tepruar dhe në varietetin e papërpunuar të tyre. Hudhra. Hudhra ndihmon në uljen e niveleve të sheqerit dhe përmirëson ndjeshmërinë e insulinës dhe sekretimin e saj. Hudhra rekomandohet që ta ajete freskët sepse ushqyetiset e saj janë më të dobishme. Peshqit. Peshqit nuk kanë nivele glicemie dhe janë të shëndetshëm për diabetikët. Merluci rritet në ujra të ftohta dhe është veçanërisht i rekomanduar për diabetikët edhe për personat të cilët mund të rrezikohen prej tij. Një dietë e balancuar me ushqime të duhura mund të jetë një zhvendësues i medikamenteve të shumta. Sipas Diabet UK, meqense uji nuk përmban karbohidrate ose kalori, është një përfaqësues perfekt për njerëzit me diabet. Studimet kanë treguar gjithashtu se pirja e ujit mund të ndihmojë në kontrollin e niveleve të glukozës në gjak, sipas Diabet UK. Prandaj është rëndësishme që të balanconi edhe dietën tuaj ushqimore për çdo problem të mundshëm. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj atë bënit like.
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.